Familia Haka u kthye nga emigrimi 10 vjet më parë në fshatin Vashaj të Peqinit për të investuar në bujqësime, kultivimin e perimeve në sera. Sot Astrid Haka thotë se është i kënaqur me prodhimin, por jo me fitimin. Vo tash 10 vite që merrem kultivimin e serave, që sa jam kthyer në emigracion, investuam serat, i bollën, i ashtu. Por gjithsesi jetoj. Për momentin aktualisht jemi duke kultivuar trangu. Çmimet janë jo të arsyeshme si vjet. Haka vëren se tregtarët shpesh abuzojnë me çmimet e produkteve vendase dhe i bëjnë të papërballueshme për konsumatorët. Sot isha në treg, sot u shit 60-65 lekë kastravec. Po nuk e di se kush abuzon me çmimet, pastaj që konsumatori ta hajë shtrejt ndaj strangullin, si domaten, ashtu edhe gjitha tjera. Për këtë nuk kam njohuri se kush abuzon me tregun, por di që ne vujmë na tregu. Kosto është shumë e lartë. Veç kostos së lartë dhe punës së madhe që duhet bërë në ser, familja thotë se nuk gjen dot punëtor të tjerë, sipas Astritit të rinj nuk e duan më bujqësinë. Unë këtë vit kam 3500 metra katror trangull, edhe me këtë merrim. Tu, për sa i takon fuqis punëtore, jemi familjarisht punojmë, burrë gru. Jemi të punësuar, nxjerrim ditë punën tonë, kështu që kemi problem fuqin punëtore, nuk ka. Të rinj nuk duan t'ia din fare për bujqësinë. Krau i punës në zonat rurale tashmë është bërë një sfidë për bizneset bujqësore, jo vetëm në zonat e Peqinit, por në të gjithë vendin. Disa prej tyre po detyrohen të paguajnë më shumë për punonjës që banojnë larg vendeve të punës.